Ne jemi banorë të fshatit Bekim, jemi mbledhur kontë rruga, për arsye se zoti kryetari i bashkisë, zoti Safet Gjici, i ka provuar pajisjet sa ditë më përpara, por nuk ka bën asnjë gjë. Nga viti 19 deri në vitin 2020, ne këtu, në këtë fshat nuk njohim dorë shteti as të një qindar. I bëjmë thirrje edhe këtij administratorit ton. Mos rriku të zyra atje, ose sa është zyra hisat. Dalet ja shuar popullin kuan këtu, nëse nuk kena ardhur aty të vinë me vota të vinë i kërkojnë. Gjithë katunarët që janë atje, pritë Tiranë, që në hajde o burën e votën këtune. Ma është gjunaj zotën në burë, talon e makinën atje në asfalt, e të vinë në komë shatin tanë atje, gjithë orën komë. Për që është tyje, se s'ka rrugë. 70 makina në këtë katon, nga 500 mil lek vetra që pa gjunë taksa dhe siguracion për këtë rrug, i bën 35 milion vetra, ja derdhim kontribuk shtetit shqiptar. Dhe përhundimisht që 30 vetë se ne votojmë, nëse dhe ki nuk bën asë dhe i sen, pra ndaj, ne kemi që 30 vite që presim për këtë rrug. Si një rasi tjetra, një loj janë për ne, cila bën punën, ne e mbështesim. Pra ndaj, edhe në qofë se i bjen, me vullnetin e banorëve të fshatit, ne dojmë ndimbojmë aqë sa kena mundësi. Me gjitha ta, që më t'i doja një vit, nuk përja va presim takse e siguracion makina, përja bëjmë rrugën me këto lek dhe nuk i gërkëm dorë bashkisë. Mëro, në qofë se nuk vend dorë bashkia, dhe ka tjetër rrugë tjetër, do të blokëm rrugën dhe ne të vinje ajë personi që ishte Ilber Duraki, kretari i bashkisë, i policisë bashkjake, që në tha, ikni më shpet ta se kam të leta, fa që e barë. Na nuk shkum për t'i bërë presione, një shkum për t'i kërku një drejtën tonë. Në këtë fshat, menimi e mashtë që mos menoj e kush më arno me një votë ose me na kujtë pjestar t'i shtetë. Menimi kretë anki. Menimi i gjithë popë. Ten për këtë, ne nuk dhe ta konsiderojmë mos e ka shtetë. Në thonë se hegjim dorë, ne me kontributin tonë, me kontributin fmive tonë, dhe të bëjmë këtu. Po mo, ta dije se këtu nuk shkel mo kom pushtetari, për votë apo në diçka.